edhe një vendimi të KKT-s, që është i dhjetorit 2014, ku është parashikuar dhe atje mënyra se si duhet trajtuar gjithë shtrati i lumit Gjanica. Sigurisht që ai vendim KKT-je ka parashikuar një gjatësi prej 8 kilometrash, duke filluar ndoshta nga kompleksi Apollo dhe deri tek ura e Sheqit. Padyshim që 8 kilometra vlera do të ishte e jashtëzakonshme, por kemi rënë dakord edhe me kryeministrin që ne ta fillojmë pjesë-pjesë. Ne të fillojmë fillimisht segmentin prej 1 kilometër e pak, që ka të bëjë dhe me qendrën e qytetit, dhe që padyshim ka edhe impaktin më të madh, që fillon diku këtu te shtëpia e oficerave dhe deri tek ura me shkallë, që gjithë e dinë. Ta mbyllim si projekt zbatimi, shikojmë sa do vej vlera, sepse sot që flasim ende nuk kemi një ide. Parashikohet që edhe shtrati poshtë, edhe dy skarpatet bazë, pra baza e parë, të jenë me beton, dhe sigurisht pastaj baza tjetër, deri sa të vim tek pjesa e trotuarit që do të ketë në dy anë të Gjanicës, pa dyshim që do të jetë pastaj trajtuar me dhera, me peme, gjelbrim, e kështu me radhë, me ndryqim, pa dyshim, për t'i dhënë vërtet atë pamje që do të donim të gjithë. Kjo është e para, e dyta, edhe diçka këtu tek qendra, është parashikuar që aq sa është qendra aktuale sot e qytetit, po themi në pjesën perëndimore të Gjanicës, aq parashikohet që të zgjerohemi edhe në pjesën lindore. Pra, gjithaj pellgu që është poshtë